Segmente që lidh lagjet numër 18 dhe 15 të qytetit me kampusin universitar të spitalës është një situatë e të rënuar, pavarësisht se bëhet fjalë për një rrugë e cila nuk ka më shumë se një dekadë jetë, mirëmbajtja e saj lë shumë për të dëshiruar. Ajo është rruga e mundimeve pa fund e një komuniteti, i cili pavarësisht se paguan rregullisht taksat, përballet me një rrugë thuajse të pakalueshme, plot pluhur dhe gropa në verë, dhe plot pelgje dhe përmbytje në dimër. Përgjatë saj, numëron një numër i lartë shtëpish dhe biznesesh, aktivitetit të cilave dëmtohet nga infrastruktura e mjeruar. Ndërsa, sa i përket cilësisë së jetesës së komunitetit, këtu asgjë nuk mund të flitet fare. Kot, çfarë të thuash, si është, ta shikojmë vetë ata çfarë? Është po problem në dimër apo në verë? Te njëjta është, të njëjta, asgjë nuk bëjnë ata, hiç vetëm për qefin tyre, për sapën e tyre, bëhet çdo gjë. Cop, cop, ja, si që shef. Për verë ka plurë, për dimër ka baltë, ka i kanal du më ta në që se shumë vinë të shikoni, është ati kaloj ma unë të rëndit e shpit. Të rëndit e shpit në ato. Kemi, kam vajtë dhe të komunës, asë i gjë. Kjo është rruga që lidhë Durrësi me universitetin, apo jo? Po, apo jo është, që lidhë Durrësi me universitetin. Pra, është një aksë, një rëndësie të madhe për qytetin? Si ka po, a, bërë, s'ka mirëmbajtje. Duhet më shumë divestohet, ta mbrimaj. Ndonë se është një rrugë periferike, rëndësia e saj e madhe, e cila shërben edhe si një lloj unaze e vogël për spitalën dhe lagji numër 18, e bën riparimin dhe mirëmbajtjen e këtij aksi rrugor një projekt të rëndësisë së veçantë.